Europa Nostra, organizata ndërkombëtare e cila mbron vlerat e trashëgimisë kulturore, ka lëshuar alarmin sos për urën e Zogut, monument kulturor që prej vitit 1999 që rrezikon shembjen. Organizata Europa Nostra dhe Instituti i Bankës Europiane të Investimeve shpallën të martën me 14 dhjetor listën e 12 siteve më të kërcënuara të trashëgimisë në Europë, mes të cilave është edhe ura e Zogut. Aktivisti dhe avokati Elton Laska u shpreh se nga institucionet shqiptare nuk ka patur asnjë reagim për mbrojtjen dhe restaurimin e kësaj vepre monumentale. Në fakt reagimet nga institucionet shqiptare kanë qenë zero. Jemi të lumtur që reagojnë institucionet ndërkombëtare, siç është ajo e Europa Nostra, një organizatë me sedi në Europë dhe të paktën në një kërkesë të vetme kemi për institucionet shqiptare që në këtë moment kur ura e Zogut do jetë nën survejimin, po themi, ose nën monitorimin e këtyre organizatave ndërkombëtare, të paktën të marrë një herë të vetme një vendim ku të mos lejojnë më kompani që të marrin inerte nga shtrati i lumit të matit. Ermelinda Leti, si antare organizatës ndërkombëtare Europa Nostra dhe aktiviste, u shpreh se synimi është që ura e Zogut të futet në shtatshën e siteve më të kërcënuara në mënyrë që të bëhet financimi. Fatmirësisht, edhe pse procedurat kanë qenë goxha të komplikuara, nuk kishin ndonjë shpresë të madhe që kjo gjë të arrijë. Sot jemi të lumtur dhe themi që ura e Zogut ka kaluar në top 12 në vendeve e monumenteve më të rrezikuara për të mbrojtur, për të cilën pastaj do mund të ketë edhe një financim nga Europa Nostra dhe ndërhyrjen e saj me advokim dhe lobim përmes le të themi pushtetit të saj dhe organizatave të tjera. Syri Televizion prej muaj shka ngritur shqetësimin për degradimin e urës e Zogut, teksa ka pasqyruar edhe protestat e aktivistëve në qarkun e Lezhës, por pavarësisht kësaj, ura vijon të jetë në gjendje kritike.